Si pas bas denoncimit publik që u bë mbrëmë në media, të gjithë institucionet që kanë të bëjnë me kontrolin, bashkë rendojnë, bashkë veprojnë me njëri tjetërin, se cili për kompetencat e veta, me qënë se situata edhe me qëfar vura re dhe vetë është kritike në këtë subjekt. Kështu që ishte e nevojshme bashkërendimi i gjithë këtyre institucioneve. Normalisht është marrë masa e bllokimit nga ana jonë, por edhe nga institucionet e tjera, po hetohet, po merren mostra për analiza, po shikohen gjithë procedurat, kam dhënë urdhër dhe të gjehet të gjithë gjurmëshmëria se ku janë shitur, ku ka shitur gjithë të produktet që ka prodhuar ky subjekt. A do të konfiskohet fabrika? Do të bllokohet? Totalisht a kemi dhënë disa? Fabrika është bllokuar, që fabrika është bllokuar nga AKU-ja, por edhe nga krimi ekonomik dhe nga hetimi tatimor. A do të jetë vështirë? Janë, domethënë janë bër secili institucion ka bër procedurat e veta bllokimi. Janë duke u marr faturat dhe janë gjithë faturat tatimore duke u bër gjithë gjurmëshmëria. Ekzistenca e këtyre institucioneve që janë sot në kontroll është pikërisht për të bërë këtë kontrole edhe për të marrë masat kur evidentohen. Gjithmonë, si me thonë, keq bërësit dhe keq dashtë, njerëzit jo serios do të tentojnë që të bëjnë veprime të tilla. Unë shfrytëzoj nga rasti që i bëj thirrje edhe çdo qytetari, sigurisht edhe medieve, që me sa po e konstatojnë, ta bëjnë denoncimin në organet kompetente, që mos i lënë kohë subjekteve që të manipulojnë situatat. Rrollohet në sipas një programi të miratuar. Edhe AKU-ja e ka kontrolluar, por Autoriteti Kombëtar i Ushqimit e ka të kufizuar kontrollin edhe fizik të objekteve kur këto bëjnë ku ushtrojnë aktivitetin. Domethënë Autoriteti Kombëtar i Ushqimit me çfarë vurare ka bërë kontrollin në subjekt në pjesën e mirë të, si më thon, të godinës. Ndërkohë, krimi ekonomik dhe hetimi tatimor kanë zbuluar, sepse ato janë organe më të specializuara që mund të hetojnë të mundin, kanë zbuluar dhe vende të fshehta ku ai bënte punët jo sipas ligjit. Ka nevojë, ndoshta do ketë në, ka nevojë për një rishikim të procedurave ligjore për këto raste. Dhe sipas nevojave specifike që ndodhin në rutinë, vin edhe nevoja të edhe ligjet edhe urdhrat në për të zbatuar. Po si do bëhet? Jam edhe me bluzë më bëhet.